Shqiptarët presin hapjen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, është mesazh i qartë që presidenti Ilir Meta dha këtë premte nga Berlini. Bashkëdetarët dhe bashkëdetaret e mia presin që negociatat e pranimit me Bashkimin Evropian të hapen sa më shpejt, shpresoj këtë muaj, ashtu siç duat ju siguroj se ata mbeten po aq kërkues dhe ndaj qeverisë së tyre, që ajo të përmbush detyrimet të të kryej punën që i takojnë, theksoi presidenti Meta në fjalën e tij në mëngjesin e lutjeve me temë. Kërkojeni paqen dhe mos ju ndani asaj. Presidenti Meta mori pjesë në takimin e 24 të ndërkombëtar të Berlinit dhe në mëngjesin e lutjeve të moderuar nga antarët e parlamentit të Gjerman, Albert Uyler dhe Bert Rutzel, me pjesëmarrjen e Joachim Herrmann, ministrit të brendshëm të lëndit të Bavarisë dhe shumë politikanëve, deputetëve dhe përfaqësuesve të fushave të ndryshme. Meta tha se në Ballkanin Perëndimor shikojmë NATO-n dhe Bashkimin Evropian si garancitë më të mira për rendin paqësor, të qëndrueshëm dhe të begat në brendësinë e tyre si dhe në rajonin ton. Bashkëveprimi dhe bashkëpunimi i Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimi Evropian ishin thelbësore për arritjen e një marrëveshje tejkaluese ndërmjet Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut Qinje. Kam shpresë dhe lutem se njëjta vendosmëri dhe koordinim do të mundësojë edhe një marrëveshje përfundimtare që pritet me padurim midis Kosovës dhe Serbisë. Është përgjegjësia jonë si udhëheqës që të sigurojmë zbatimin e standardeve të tilla në vendet tona, duke mbetur të vërtetë dhe besnik ndaj angazhimeve që kemi marrë përsipër për kundrejt popujve dhe partnerëve tanë, tha Meta.